Të nderuar kryetar, të nderuar koleg deputet, më lejoni që ta filloj këtë fjalë shumë shkurt me një lajm të mirë në këtë kohë ku në fakt jemi mësuar të dëgjojmë për shkak të pandemisë dhe të përjetojmë humbje të thella. Shqipëria sipas The Lancet, një ndër revistat më prestigjioze akademike, është vlerësuar me 70 pikë nga 100 pikë të mundshme, duke krahasuar sistemin shëndetësor dhe pikërisht mbulimin shëndetësor universal në Shqipëri me një rezultat shumë të mirë krahasuar me vitet e mëparshme. Kjo për faktin e thjesht të investimeve bëra nga qeveria shqiptare për sa i përket efikasitetit të trajtimit të sëmundjeve. Shqipëria ka marrë 70 pikë, njësoj si Rumania, pra vende të Europës, dhe më shumë se vendet e Ballkanit Perëndimor. Indikatorët për të cilat sistemi shëndetësor shqiptar ka shënuar pikët më të larta, janë për sa i përket trajtimit të tumorit gjirit, të tumorit cervikal dhe uterin, trajtimit të sëmundjeve lidhur me diabetin, të tuberkulozit, trajtimit të sëmundjeve pulmonare, përsa i përket kujdesit perinatal për nënën dhe pas të lindjes dhe pas lindjes e fëmijës, si dhe mbulimin vaksinal. Të gjitha këto janë vlerësime të rëndësishme që ne marim, jo nga studime të bëra nga organizatat të pa certifikuara, jo nga grafik të bërë me matematik të gabuar, por nga revista prestigjioze të në të cilat punojnë më shumë se 5.000 bashkëpunues akademik me metodologji të unifikuar dhe burime të dhënash të sakta. Dhe këto janë faktet. Më lejoni që shumë shkurt të ndalem tek çfar situate po përjetojmë në lidhje me pandemin e COVID-19, duke marrë lejen tuaj për të cituar disa fjalë të thëna nga drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i cili thoshte përpara disa ditësh, atje ku ka patur përçarje politike në nivel kombëtar, thot doktor Tedros, është vënë dhe një mungesë e madhe respekti për shkencën dhe profesionistët e mjekësisë. Është përndar konfuzion, ndërsa rastet dhe fatalitetet shtohen. E kam përsëritur shpesh, thot doktor Tedros, ndaloni përdorimin politik të COVID-19, pandemia nuk është futboll politik. Këtu, në Shqipërinë tonë të vogël, pandemia po përdoret politikisht. Madje është përdorur pa ardhur ende rasti i parë në Shqipëri. Jo futboll, por ping-pong politik e kanë bërë ata që e luajnë në ato tavolinat e vogla të selive, ku mblidhen me njëri tjetrin mjekët e organeve drejtuese të partisë dhe shpallin katastrofën që nuk u erdhi e nuk u erdhi. Ndërkohë që ne nuk kemi ndalur për asë edhe një moment punën në këtë kohë shumë sfiduese, kohë që vjen një herë në 100 vite, e këta që flasin nga ato tavolinat ku luajmë ping-pong, u zgjuan papritur pas pushimeve verore, apo edhe pas weekendeve të gjata, dhe fillojnë recitojnë për ditë të njëjtën tekst. Ndërkohë që mjek, infermier, shërbime mbështetëse, strukturat e urgjencës kombëtare, të gjithë stafet tona mjekësore kanë 8 muaj që rrezikojnë jetën në shërbim të njerëzve. Këta të ngeshmit urdhërojnë që të zbatojmë 4 pikat e planit me 5 pika. Është vërtet fenomen i përhapur në botë, ai që përmend dhe kritikon fakt kreu e OBSH-s. Ping-pongu politik këtu tek ne është sporti i lojës me pandeminë që ka filluar ende pa filluar epidemia në Shqipëri. Sot bërtasim për kapacitete, ndërkohë që në shkurt i bënin thirrje
nga Facebooku, popullit Kavajës, ngreu një popull, se do ju sjellin karantinën në spitalin e Kavajës. A thua ti, po u qonim në shtëpi dhe komiteti ekspertve duhet të pyes të këta se cilët objektet shëndetësis duhet përdorte për të përbaluar epidemin. Nuk po flas për testet, sepse vendosin objektiva të cilët i kanë totalisht të pa vlerësuar nga pikpamja shkencore, dhe nuk e din që çdo vendim, ose s'duan ta kuptojnë më mirë që çdo vendim i qeverisë, bazohet në vlerësimin e një komiteti ekspertësh. Ne thamë dhe i qëndrojmë deri në fund, që me shtimin e rasteve, pas hapjes, strategjia e vjeshtëdimrit përfshin numrin dhe rritjen e numrit testimeve. Kjo ndodhi. Nga qershori deri më sot, është katërfishuar numri testeve. Po përgatitemi për të rritur testimin edhe duke përfshirë testimin e shpejt, testin e antigenit, si që njëtë ndryshe. Ne thamë dhe do i qëndrojmë. Strategjia jonë përfshin dhe shtimin e stafeve mjekësore, dhe nga fillimi e deri më sot, më shumë se 150 punonjës janë përfshirë në sistemin shëndetësor për të mbështetur stafet aktuale dhe për të përgatitur stafet për të shërbyer në strukturat që do të hapin COVID-3 dhe COVID-4. Ne thamë dhe do i qëndrojmë për qytetarët shqiptar, të cilët kanë nevojë për kujdes mjekësor, i cili jepet falas në çdo shqiptar, sigurohen trajtimet ashtu sikurse trajtohen në çdo vend tjetër të botës. Dhe gjithashtu, thamë dhe do t'i qëndrojmë deri në fund, që do të shtojmë kapacitetet spitalore, si që kemi bërë, duke vendosur 4 struktura në dispozicion për Tiranën, dhe gjithashtu duke përfshirë në planin tonë vjeshtëdimrit dhe kapacitetet e spitaleve rajonale. Por, kjo nuk është një luftë që mund të bëjmë të bëhet e vetme, dhe pa tjetër që kërkon bashkëpunimin e qytetarve. Ndaj, e gjithë sakrifisa e bërë deri më sot të mos shkoj kot, duhet që çdo qytetar të bashkohet në këtë luftë duke mundësuar dhe duke respektuar vendosjen e maskës, distancës dhe higjienës personale. Dhe të gjitha masat që ne jemi duke ndërmarë, pikërisht shkojnë në funksion të frenimit të përhapjes së virusit. Nuk ka dhe unë e di që qytetarët presin gjithmonë diçka të re, presin gjithmonë nga ne politikanët të themi apo të gjejmë fjalë të reja për të paraqitur situatën apo për të mundur për të shpjeguar se çfarë po ndodh apo për të bërë ne parashikimet që nuk po i bëjnë dot as ekspertët më të mirë botror. Por ajo çfarë ne mund të bëjmë si qytetar është të zbatojmë rregullat e thjeshta. Dhe ajo çfarë po bën qeveria është përgatitja për të përballuar çdo skenar. Por nuk duhet shkojmë në mbingarkimin e sistemit shëndetësor, ndaj masat që jemi duke ndërmarë, qoftë për sa i përket parandalimit, qoftë për sa i përket izolimit nëpërmjet testimit dhe gjurmimit, qoftë për sa i përket kapaciteteve spitalore, shkojnë në këtë drejtim për të siguruar që të mundemi pra të frenojmë epidemin në përmjet zbatimit regullave, të mundemi të trajtojmë çdo qytetar në spitalet tona, duke mos i lën asgjë mangut një trajtimit mirëfill, si që pëndot sot. Sepse nëse do të kemi një mbingarkesë të spitaleve, atëherë do të përballemi me vështirësi, do të përballemi me zgjedhje, se kush do të trajtohet i pari, ashtu si kurse vendet zhvilluara janë përballur kur ka patur pikërisht flukse të rasteve në spitale ku janë detyruar të përzgjedhin këto fusin në frymarrje drejtuar. Sigurisht që akti normativ që ne do të kalojmë sot është një akt i cili jo vetëm mbështet qytetarët, por mbi të gjitha drejton vëmendjen drejt zbatimit masave, i lë mundësinë qytetarëve që të kuptojnë që nuk është gjoba ajo që është qëllimi parësor i marjes masave, por pikërisht tregon që ka ardhur momenti që ne të gjithë së bashku të bëjmë më të mirën tonë për të mundur këtë pandemi që nuk e sollëm ne,
që nuk e solli qeveria, por që për gjithë botën është sot problemi më madhor dhe beteja më e parë që ne duhet fitojmë është beteja shëndetësore. Faleminderit.